Horoskopi për nesër e premte 29 janar 2021. Dashi, mos I nënvlerësoni takimet këtë të premte. Me fillimin e muajit shkur, dashuria do t'ju ofrojë disa mundësi më shumë. Sa I përket punës, përpiquni të shlyeni një borxh që mund ta keni gjatë 2 viteve të fundit. Demi, ditën e premte 29 janar 2021 hëna po ndikon në zemrën tuaj. Ka ende shumë dyshime për të shpërndarë emocionet si duhet. Sa I përket punës, nuk është një periudhë rritje, ka të ngjarë të kurseni dhe të mos shpenzoni shumë. Binjakët, në dashurinë ndjesit që do të lindin gjatë fundjavës do të jenë të mira. Sa I përket punës, Jupiteri dhe Saturni do të jenë me ju. Planetat do t'ju ndihmojnë të ndërtoni diçka më të fortë dhe të qëndrueshme. Gaforia, në fund të janarit në dashuri mund të ketë vështirësi me ata që kanë lindur në shenjën e Briciapit dhe Dashit. Sa I përket punës, do ju duhet të zgjidhni disa probleme në lidhje me biznesin tuaj. Luani. Hëna do të jetë akoma në shenjën tuaj dhe në dashuri gjërat do të shkojnë shumë më mirë. Sa për punën jeni duke pritur për një propozim të rëndësishëm. Duhet pritur. Virgjëresha, një lajm I mirë për dashurinë që ju pret në 29 janar 2021. Yjet favorizojnë ndjenjat dhe muaji do të mbyllet me Hënën dhe Marsin në anën tuaj. Kapitulli I punës në periudhën e fundit ka pasur shumë shpenzime dhe mosmarrëveshje. Peshorja, të premten përpiquni të jetoni dashurinë pa paragjykime dhe kushtëzim. Sa I përket punës, menaxhoni gjithçka me kujdes, në ditët në vijim mund të mbrin disa lajme të mira. Akrepi, hëna do të jetë kundër, përpiquni të mos ushqeni polemika të padobishme në dashuri. Sa I përket punës, një propozim interesant mund të mbrijë dhe dëshira për të bërë gjëra të reja mund t'ju shtytë të hidhni hapë të tjerë. Shigjetari, I dashur shigjetar, nesër e premte 29 janar 2021, hëna do të jetë e favorshme, përfitoni prej saj dhe shijoni dashurinë. Sa për punën do të jetë e vështirë që të ketë një kohë të mirë këto ditë. Briciapi, një lajm I mirë pritet për ju për dashurinë. Fundi I një marrëdhënie më në fund mund të sjellë emocione të mira dhe do të keni një dëshirë të madhe të largoheni përsëri. Sa I përket punës mund të ketë vështirësi, por ju do të dini se si të merreni me pengesat. Ujori, I dashur ujor. Atmosfera do të jetë e rëndë në dashuri dhe në marrëdhëniet familjare. Sa I përket punës, në shkurt do të ketë një përqendrim të planetëve në ujor, I cili mund të sjellë lajme të mira. Dhe shenja e fundit Peshqit, Venusi është I favorshëm, por hëna do të kthehet në opozit duke filluar nga dita e premte. Vëmendje maksimale në dashuri. Sa I përket punës, nuk është koha për të bërë ndryshime të mëdha. Jini të qetë dhe të durueshëm.